Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ky është përbërësi natyral që kuron ulqërën, mëlqenë dhe problemet me lëkurën. Patatet përmbajnë sasi të larta të karbohidrateve dhe njerëzit që mbajnë dieta me pak karbohidrate i konsiderojnë patatet të tmerrshme dhe të dëmshme. Ajo që njerëzit nuk e din, është se sa patatet, veçanërisht të papërpunuara, kanë një listë të pafundme të vetive të dobishme për sistemin ton imunitar. Ato përmbajnë sasi të madhe të ushqyesëve, përfshirë kalium, tiaminën, niacinën dhe vitaminën C, dhe ndaj mund të përdoren edhe për të kuruar sëmundje të ndryshme. Ju mund të përdoren lëng të patateve të përzier me fruta dhe perime, sepse shija e saj nuk është shumë e keqe. Një gjysmë gote me lëng patate në ditë ju jep 27% të sasisë së rekomanduar të kaliumit, mbi 50% të sasisë ideale në ditë të vitaminës C, 20% të sasisë ideale për burrat dhe 22% për gratë të vitaminës B1 ose tiaminës, 20% të sasisë së rekomanduar për meshkujt dhe 22.5% për femrat të vitaminës B3. Në vazhdim të kësaj video do paraqesim disa nga mjekime natyrale shtëpiake me bazë të patateve të papërpunuara dhe lëngjeve të patateve. Duke përdorur patate, shëndeti i stomakut dhe probleme me tretjen nuk do të zhvillohen. Patatet kanë trajtuar shumë probleme të tretjes si urthi dhe mostretja. Studimet e botuara në vitin 2013 deklarojnë se lëngu i patates zbut gastritin ose inflamacionin në stomak, ulqrat e stomakut, pastron zorët dhe ul aciditetin në sistemin gastrointestinal. Mjekët zbulojnë se patatet kanë fuqi për të mbrojtur nga ulqra e stomakut dhe ta trajtojnë atë, sepse lëngu i tyre përmban një molekul që askush nuk e ka dëgjuar më parë dhe lufton kundër baktereve përgjegjëse për zhvillimin e ulqrës në stomak. Patatet mund na ofrojnë shumë për kujdesje për lëkurën. Patatet punojnë si pastrues natyral kryesisht për lëkurën e fytyrës. Merrni një patate, hidheni atë dhe fshijeni në lëkurën tuaj, pastaj lajeni me ujë. Ushqyesi në patate lehtë absorbohet në lëkurë dhe pastrojnë lëkurën duke ushqyer dhe hidratuar atë, duke edhe një shkëlqim të shëndetshëm. Hidhni një patate të vogël dhe shtoni mjaltë dhe vaj ulliri për të shëruar plagët e vogla të lëkurës. Aplikojnë atë në vendin e dëmtuar dhe sigurojnë atë me një fasho për rreth 2 orë. Djegjen nga diedhi mund të trajtohen edhe nëse ju vendos një feta të patateve të coptëzuara, sidomos në vendet e djegura, për disa minuta, për t'i shtuar lagështi dhe për t'i lehtësuar dhimbjet. Patatet mund të ndihmojnë edhe kundër dhimbjeve të kokës. Nëse doni të lehtësoni një dhimbje koke, vendosni feta tolla të patateve në ballin tuaj. Për dhimbjet koke kronike, konsumoni 1/4 në filxhanit të lëngut të patatesë nxehtë para çdo vakti, 3 herë në ditë maksimumi. Ju gjithashtu mund të dini se ky mëngjes ushqyes mund të shkaktojë edhe migren. Patatet shërojnë në sytë lodhur. Për të ndriçuar sytë për gjumur, vendosni një fetë të patates në qepalla tuaja dhe e lini atë për disa minuta. Përmirëson funksionin e mëlqisë. Funksioni i mëlqisë mund të rritet nga çaji i patateve. Merrni lëkurën e një patate të madhe dhe e vendosni atë në zjarr dhe e zjeni për 5 minuta. Tridhini patatet dhe pieni kur të ftohen. Konsumojeni këtë çaj çdo ditë për të ruajtur performancën e përsosur të mëlqisë dhe për të përmirësuar fshikjen e tëmthit. Ju mund të përdorni fetat e patateve për lëkurë të butë të fytyrës, për të ulur rentjet dhe gjithashtu për të lehtësuar shkaktarët e kruajtjes pas pickimit të insekteve ose dermatitit. Vendosni një fetë në zonën që dëshironi të trajtoni dhe zvendësoni pataten her pas here dhe mbani atë të ngrohtë. Patatet janë të shëndetshme dhe shëruese, por kur konsumoni shumë lëngje, sidomos me lëngje të patateve në ditë, ato mund të jenë toksike për trupin tuaj. Gjysma e kupës në ditë është shumë e rekomanduar, por duhet të bëni një pushim një ditë dhe më pas ta përsërisni ditën tjetër. Gjithashtu ju duhet të dini se patatet me ngjyrë jeshile në lëvozhë përmbajnë nivele të larta të një kimikati të quajtur
solanin. Ky kimikat ndërpret aktivitetin nervor. Ajo shkakton përzierje të rënda, diare dhe sëmundje të tjera. Shmangni patatet jeshile për të mirë të shëndetit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndarnit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Patatet rezultojnë të pasur me vitaminën C, për mes të cilit, organizmi jon bën të mundur riparimin e dëmeve të shkaktuara nga radikalet e lira. Prania e potasiumit i bën ato shumë të vlefshme në luftën kundër hipertensionit. Fetat e patateve janë të shkëlqyera edhe në rastin e djegjeve të vogla, ndërsa mjedhi patateve mund t'i vlefshëm për t'i hidratuar lëkurën e thatë. Dihmonia zakonisht në aparatin tretës janë në bashkëpunëtor kundër formimit të hemoroideve në rastin e gastritit ose të ulçrave të stomakut dhe kolitit. Patatet janë shumë të pasur me karbohidrate komplekse, të jetë të këshillueshme për ata që vuajn nga diabeti. Karbohidratet komplekse në fakt duhet të shpërbëhen në sheqer të thjesht përpara se të jenë të gëlltitura që të hynë në qarkullim në mënyrë të ngadalë, për të kontribuar kështu në mbajtjen më të gjatë të glicemisë. Patatet japin ndjesinë e ngopjes, çka ndikon në mbajtjen në kontroll të urisë dhe humbjes së peshës. Prania e shumë vitaminave si vitamina C dhe B komplekse ndihmojnë në thithjen e duhur të këtyre karbohidrateve. Ajo është arsyeja pse patatet bëjnë pjesë të pashmangshme në regjimet ushqimore. Me që patatet përmbajnë karbohidrate, ato treten lehtë dhe lehtësojnë në tretjen. Kjo veti bën patatet shumë ushqyese dhe të mira për pacientët, fëmijët dhe ata që nuk jetresin dot ushqimin e fortë, por që ka nevojë për energji. Por të kujtojmë se nëse hani shumë patate rregullisht, të shkaktoni aciditet në afatet e gjata. Patatet gjithashtu përmbajnë sasi të konsiderueshme të fibrave. Vitamina C dhe vitamina B komplekse dhe minerale si kaliumi, magnezi, fosfori dhe zinku janë të vlefshme për lëkurën. Përveç kësaj, turi shtypur i patates i përzier me mjalt shërben për të lehtësuar frymën dhe për të lehtësuar frymëmarrjen, qeskat poshtë syve dhe për njollat në fytyrë. Përsëri, kjo masë, nëse aplikohet në vende të djegura, jep një lehtësim të shenjave. Vitaminat, kalciumi dhe magnezi në patate ndihmojnë për të lehtësuar reumatizmin. Uji i marrë nga patatet e zjera jep gjithashtu një lehtësim, por për shkak të përmbajtjes së lartë të nisështes ose karbohidrateve, ajo tenton të rrisë pH-in e trupit, gjë e cila mund të jetë efektshme edhe për pacientët me reumatizëm. Patatet janë shumë efektive në inflamacionin e brendshëm ose të jashtëm. Ato heqin inflamacionin në zorë dhe në sistemin e tretjes, dhe janë një ushqim i mirë për ata që vuajnë nga ulçra në gojë. Patatet e shtypura mund të aplikohen për të lehtësuar inflamacionin e jashtëm, djegjen e të tjera. Funksioni i duhur i trurit varet shumë nga niveli i glukozës, i furnizimit me oksigjen, nga disa përbërës të kompleksit B, nga disa hormone, aminoacide dhe acide yndyrore, si që është omega 3. Patatja mbulon pothuajse të gjitha nevojat e përmendura më lartë. Ajo është e pasur me karbohidrate dhe mban nivele të duhura të glukozës në gjakë, e cila nuk lë përlodhje trurin dhe e bën atë më aktiv. Oksigjeni i cili dërgohet në tru me anë të hemoglobinës në gjakë ka përbërës kryesor hekurin. Patatet përmbajnë shumë hekur dhe kështu ndihmojnë për të funksionuar gjithmonë edhe më mirë. Fosfori dhe zinku që gjendet në patatet janë shumë të vlefshme për trurin. Përveç vitaminave B komplekse dhe C, mineraleve dhe fibrave, patatet përmbajnë substanca të quajtur karotenoid, lutein, zakanthin të tjera, të cilat janë të dobishme për zemrën dhe organet e tjera të shëndetshme. Por përsëri patatet ngren nivelin e glukozës në gjak dhe konsumimi i tepërt i saj mund të çojë në shëndoshje, gjë e cila mund të vërë në presion më të madh zemrën dhe nuk rekomandohet për njerëzit e diamosur dhe ata diabetik. Gurët në veshka janë në shkaku kryesor nga niveli i lartë i aciditetit urik në gjak. Në rastet të tilla, proteinat duhet të shmangen, veçanërisht proteina shtatzore, të tilla si mishi, gjeli detit, karkalecat, peshqit e detit, vezët, qumshti dhe spinaqi, fasulet të cilat në mënyrë drastike rrisin nivelin acidit urik në gjak. Ekuri dhe kalciumi gjithashtu
ndihmojnë në formimin e gurit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndonit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tuaj.